Raportiri Knut Fleckenstein e konsideroi vendimtare javën e ardhshme për fatin e reformës në drejtësi, kohë kur në parlament duhen votuar nga pozita dhe opozita komisionet e vetingut. Eurodeputeti Gjermani ka kërkuar Partisë Demokratike që të heqë dorë nga bojkoti parlamentar dhe t'i kthehet punës për të mos bllokuar procesin e vetingut, vendim që do të sillte shtyrjen e negociatave të antarësimit të Bashkimin Evropian në një kohë të pacaktuar. Prandaj u kërkoj kolegëve të mi dhe miqve të mi në Partinë Demokratike që të vazhdojnë atë që ata mendojnë është e nevojshme, por u kërkoj atyre që të kthehen në punë. Ky nuk është vetëm mendimi i Knut Fleckensteinit, apo mendimi vetëm i komisionerit Han, apo i përfaqësueses së lartë Mogherini, apo vetëm i ambasadores së BE-s në Shqipëri zonjës Vlautin, por të gjithëve ne, dhe natyrisht bashkë me të EPP-ja. Ju e dini që kur ne kemi diskutuar reformën në drejtësi, ajo ka qenë një betejë e fortë, në mënyrë që për opozitën ne të siguronim ndarjen 50 me 50 në komisione. Dhe prandaj u them kolegëve mi të PD-s, mos na jepni ndjesin që e keni keq përdorur këtë. Prandaj minimalja që ju kërkoj juve është që të ktheheni dhe të shkoni në punën e komisioneve, mos ndaloni procesin e vetingut apo rivlerësimit dhe reformën në drejtësi. Raportiri përcaktoi shtatorin si kohë kur ai pret të merret vendimi për negociatat, nëse majoranca dhe opozita kanë zbatuar praktikisht vetingun dhe kanë realizuar me standarde demokratike zgjedhjet e qershorit. Opozita në fakt mendoi që e di që së pari 4 muaj përpara zgjedhjeve duhet të ketë qartësi. And this so-called technical government. Dhe e është quajtur pra qeveri teknike. Dhe nuk shoh se si mund të ketë marrveshje për këtë çështje javën që vjen. Fleckenstein pati edhe një apel për ish liderin demokrat Berisha. I have a lot of respect. Kam shumë respekt për zotin Berisha, ish kryeministër, ish president i Shqipërisë. Por ama do të doja që t'i kërkoja atij me të vërtetë që të mos fliste më për ato lloj përralle sorosiane.